Sonte është mbyllur panairi i librit në Prishtinë, i cili tashmë është tradicional dhe ofron një mundësi të mirë që lexuesit, autorët dhe botuesit të komunikojnë përse afërmi me njëri tjetrin. Për dallim nga vitet e tjera, kësaj here ky panair u hap në fund të muajit qershor, andaj përfaqësuesit e shtëpive botuese thonë se pikërisht ndryshimi i datave ka bërë që të ketë më pak vizitor. Lexues ka shumë më pak se vitet e tjera. Domethënë numri i lexuesve po shkon gjithmonë të zvoglu. Po gjithashtu numri i botuesve është një numër shumë i vogël i botuesve si vjet. Zgjedhja e datës nuk ka qenë shumë e përshtatshme, e kuptoj që ishin zgjedhjet e kështu me radhë është dashur me u shty, po është tepër nxehtë, duke që krejt kanë ikën plazh, krejt kanë ikën pushime, studentët veç kanë ikë se deri ka qershori janë këto, mandej prej qershorit kthehen nëpër vendet e veta, nuk janë as në konvekt. Është raport El Grekos i Nikos Kazantzakis, shkrimtari më i madh grek i shekullit 20, kështu që është botë i ri dhe është kërkuar vazhdimisht. Interesim ka pas, tek neve shtandin më të vizituar këtë edicion e ka bërë oferta jonë, ku në atë ofertë janë përfshirë mbi 50 tituj me 70% zbritje. Dhe si shtëpi botuese kemi dalë me rreth 7 tituj të ri. Por ndryshe thonë përfaqësues të njerëz prej librarive ndërkombëtare. Sipas tyre kësaj here përveç librave të gjuhës angleze, nga zhanri akademik, u kërkuan edhe libra të gjuhës italiane dhe frenge. Kemi pas disa libra të cilat pothuajse u shetën gjitha me aktivitete për matematik gjatë verës, i kanë kërkuar shumë. Kemi edhe seria të ndryshme që fëmijët janë të apasionuar prej tyre. Kemi pas interesim edhe për pjesën akademike, sidomos me shkenca kompjuterike, me AI ka pas kërkesa shumë. Panairin e librit Prishtina 2026 e ka vizituar edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti, së bashku me ministrën në detyrë të kulturës dhe turizmit Saranda Bogujevci.